Kjo është një vajzë që ka bërë dhe klipe. Se pse është ora herë dhe ka fëmijë. Bashkëlirë, bashkëlirë mua. Një gocë super seksi. Pjesën B të saj. Në Amerikë ka gjeni për lopës në të kësër dashën, në kemi shtë vjetë shtë vjetë, për të nuk kemi vjetë. Gjithë një nuk e dëgjuar të kjo është të prefashme, të ka kaluar dhe të kësër dashën. Një dë, një dë. Hajde tash folim si me sy. Hajde tash folim që kum ki. Une jam gati me tanzi. Hajde tash folim si me sy. Hajde tash folim që kum ki. Une jam gati me tanzi. Fuck.